Qyre more pej 16 9,99. A pja lojna dikujna pa pare? Lloge paske, a? Të më sa shumë sene, alo veç 40 euro u bënën. Në qëtu se mojnë men kur e ku mush, ai 200 euro kisha dhonë edhe... Milion kërë për pora. Po. Jobin e kena Dardanina. Se erdhe këto sot? Thash ma lirë sot. Do me thonë i ki edhe një 500 vetë mrapa, pe kthen kryt një herë. S'po këshyro, me që. 90 cent njerëz këpurdhat. Ananasi prej 2,99 1,49. Qysh po ju doket rrethi njerëz, kallzomni. Mirë, a qyre ky ku heka mëre, o, gabim o. A pe, gabim ini. Rreth rrotullimi i famshëm, Hajmalia, qujeni qysh dush, ma në fund do përfundu. Po tash arsyeja pse ja kena lon, ai është kryqëzimi i Gorenjës. Arsyeja pse ja kena lon këtij rreth rrotullimi, emrin rreth rrotullimi i Eliabit, i cili sot e hap, do me thonë pikën e re, që, këqyreni, veç sa u hap, para një ore Albion, a? Do me thonë, nuk ka parking që i mon të në këto kerre njerëz. Këqyreni, rrugë absolute. Po, A blejte në sen? Po morëm pak diçka. Qa blejte? Po do sen gjona ushqimore. që Çmimet ten, që shi patën, Çmimet po mirë, krahasim me disa. Apo? Tjerë që i kanë ma shtrenjtë, kjo ma A janë ma të lirë Ma këta? të lirë, po ma të lirë. Do me thonë një prej rrjeteve të marketeve me çmimet ma për toke. Do me thonë nona jam u gëzu ma shumti. Sa nësë u gëzu për rreth rrotullim, qa u gëzu që po qelet Eliabi afër shtëpisë. Se dhe ke djali jam këtu edhe çmimet e lira edhe të mira i kanë senet. Ajo është fanatike e marketeve, do me thonë me mujt veç në market mon. Se prita bre bash qështo, a bash qështo Pasha bëhet. zotin, ti si ke prit, po na e kena prit. A e keni prit, a? E kena prit gjithë qysh. Bash qështo, a? Se zakonisht në krejt pika që po hop me po ndodh që ky kaos. Qyre Albion pak, llugë do me thonë. A në krejt Edhe pika që e krejt hap një pika. qështo? Pika e sotë kjo? Kjo pika e 10, edhe kena plan tash të mrena qëti viti me hop edhe pika të reja, tash shumë me ta. Qelna ne edhe një të zyra, o la, se njoni erdh me një shport e kish mush me pem full, thash sot u bo, thash 7 euro. Shtash ti, a i këqyrëm pak çmimet Hajde. bashkërisht? Çka menon që është pika më e forte e Eliabit, do me thonë këto çmenduri që i ka. Po, me të kallzu drejt, janë shërbimet edhe ajo ndjenja e mirë edhe mirëkuptimi e respekti që kena për konsumator na ka veçu gjithmonë. Apo? Po, Okej. përveç atë çmimeve nuk po foli se çmimi ndoshta është kriter bazë, po i kushtojna shumë rëndësi edhe qysh njihen jashtë. E kena vendos me ja bo një test të rrethit përparimit sot. Okej. A po bllokohet sot, as po E bllokohet. vërtet, jo qysh ja ka nisën me nxit gjeta vend ku me lon uh, kerrin, do me thonë. Kjo tash e tutje, do me thonë, ka më konë shumë e zakonshme këto, Okej. t'jeni të bindun që kështu tash e kena... Për çdo natë, a? Për çdo ditë, është rutinë për juve kjo, a? Sidomos tash ti kjo aksioni hapjes është diçka i, i paparë dhe... Cili është produkti ma i lirë që e keni, si me thonë me krahasu me markete tjera që e keni dukshëm ma lirë? Për uh, higjienën. Për higjienën, hajde shkojna për Jena- higjienën. i- Qyre sa Importojna njeri, shumicën pa vetë edhe higjienën e kena edhe në ditë zakonshme pa e përfshi aksionet i kena ma të lirën në Kosovë. Si je? A je mirë? Mirë, Jam të e bo një reportazh të çka blejte? Çka bleva që troftin që tu do sene do çka mujta. Çmimet qysh kanë? Çmimet mira, më doken për çataj mura. Për toke, a? Për toke. Që to jena te sektori ma i lirë, do me thonë, te Sektori ma i pika e lirë. fortë e... Po, Te pika ma e fortë për momentin, pika ma e fortë e jonja. Okej, çka kishe veçu këto? Ë, Detergjentat, Qëto feri që kjo janë, për qëto enë. programet e ferit finishit, Okej. do me thonë, këtu edhe në kushtet të zakonshme përmena ma herët i kena ma lirë se gjithka. Programin e ferit, këtyne të pallumave që Që janë dy e gjys kejt qka? sensacioni i kohës këtu, tash janë shumë përdorimshe A, këto edhe që pi, njerëz janë pi të fshin edhe për shumë. tavolina që jesh. Për gjithçka. Nona për pi gjithçka, përdor për që si mi ka gjithçka, për përmena jo. gjithçka. Që Okej. e kena edhe tjetër, do me thonë brendin të unë Boneto, Qysh 1,70 a? 1,70 nderum. 1,75 kila. Për qatë arsye thash që jo rasisht, do me thonë jena të njoft tash në Kosovë për qëtë ca. Okej. Kena Pej 16 dhe 9,99 a? Tepër të mira, po. Edhe nuk është mish 9,99 çfarë e proklamojnë për media, jo bën, jo s'bën, jo bën. Çfarë është? Çfarë mishi? I ka i to ky? Tepër i mirë. Mishi i terur, qyre mëre pej 16 dhe 9,99 E qëto zbritja, vlejnë veç për Deri sot? deri dillën. Deri dillën i keni qëto. Do me thonë, a janë krejt produktet, a një përqindje e madhe? Një përqindje e madhe, do me thonë që i Në përfshin, aksion, a? që i përfshin gjitha sektorët. Dallahile kallzëm sa shite deri tash, se shumë njerëz pas. Kemi llogarita më mirë shumë. Ha? Mirë shumë. A e keni ndrru në herë? Po, mërë që fshet. Po. E pesta herë që e bushëm. Jo. Po. E pesta herë që i bëni treja. Po. Po. Wow. Do me Që thonë to janë është pritje. rrodha, Po. do me thonë. Pe i qëtuet na dej, po besoj me të njëfshëm na shtin dyqysh me ka mirë. Aktualisht janë 6 orë ka që janë në funksion, edhe u bo rrodha. Që që edhe më knej. vet. Po, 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 po. Hej, jeton, a po bojmë diçka qëto? A pjalojna dikujna pa pare? Kujna? Dikon që e zgjedhëm random, do me thonë qëto. Isha hite koca pak sa ty Kujna nëse bën. dush, kujna Ha? dush, hajde. A bën me hiq aty? Fal, po është zoti, ju pengojnë punë. Logë paske, a? A e ki sfidu se punën? Është pak. Ha? Unë s'kisha mujt me bo qëto, sigurt. Wow. Të më sa shumë sene, alo veç 40 euro u bënën. Do me thonë jena të furë për aksione të vërteta. Shmendura ko ka, unë qëtu se mojnë men kur e ku mush, ai 200 euro kisha dhonë edhe... Milion kërë për para. Po, a pjalojna zotni s'kejt pa pare. Hiq mos t'pagun. Ha? Zotni, qysh po dokën çmimet? Mirë është njerë, se Ha? mirë. Ma lirë janë, po. Jo lirë, po do me thonë 54 euro i ki dhe i stash, kejt qëto sene. Qëri Albion? Ha? Po gja lirë, ha? Po që lirë, Do me thonë edhe qëto i ki. Ha? Ja, dhe ato gjithësysh kena me ta llogarit. Po ti bojna pa pare ty. faleminderit shumë. Krejt qëto sene, ju kanë bo 79 në 97, a bet, edhe këto e ka, ha? E ka llogarit, 80 euro dhe i shta, mos ja merr paret zotnis. Qyre, do me thonë, kur t'i qesëm fund, e vreni jo, so senet janë. Ej, i nderum, Përshëndes. respekte, Shumë kalofsh faleminderit. mirë. 79 në 97, krejt që kjo ka ardhë. Suksese zotri, respekte. Sa qysh kanë çmimet, atë pëlqejnë çmimet në Liab edhe sa shpesh e viziton në Liab. Lobin e kena Dardanina këti. Po, a? Po, që atë e kanë banesën, na gjithë shka ma Pse erdhe këto sot? Thash ma lirë sot. Po, aksion ma lirë. A i kanë lirë në përgjithësi e Liabi? Do se ne po. Qëre, që to dyja, ti kemi marrë uh, pa pare, do me thonë, veç tash te, e, e di që është e keqja këto që së mpresëm në ren me ty. E njoftojna, po, jetoni, komi njoftu uh, ata për para dhe kemi marrë pa pare, zojnë kalofsh sa ma mirë sot, Faleminderit, respekte. pa, Që me kitë qikën, do me thonë, nuk po mënët me përballu fluksin, a be ki sfiduse bre? Pak po, pak Me i shti po. senet në... Kese. Po. Wow, a e lodhë që re kejt të kesh. S'ka. Do me thonë i ki edhe një 500 vetë mrapa, pe këthen kryt në jerë. S'po këshyro, me hiq. Ej, kalofshi sa ma mirë respekti për juve që qërë që jeni. Do me thonë puna juve është Faleminderit. esenciale. Hurdha, do me thonë i Edhe keni një prej uh, produkteve, Po. ku i bëni këto, ku i merrni? Prej matlirave, prej prodhuesve vendor, Prej të që produkteve bashkëpunojnë. vendor. 90 cent njerëz hurdhat. Ka gjatë lira. Nuk e prita që ko me pas që ka të shumë njerëz. Do me thonë çmenduri, këto tu prit në rend. Besoj që deri dilën, deri sot përfundon aksione, e kam fjalën aksione hapjes, ka me konë qështu. Po, a? Po në ndërkohë, do me thonë kena me promovu pak pikën, ka me pos aksione enkas veç për eh, këtë Po. njësi këto. Sa jena qëto Kështu që- qëre 50% zbritje, do me thonë. Ananasi, Ananasi. prej 2,99, 1,49. Ngëmni, te rruga Prishtinë Gjilan, te rreth rrotullimi i ri, Hajmalia, quajeni qysh dush, Eliabi pika e re, do me thonë Eliabi njihet për produkte eh, kualitative, po çka më e rëndësishme, eh, jashtë zakonisht ekonomik është. Unë jam Burim Pacolli, që ka shpej meje, nëse ju pëlqen ç'a bëj, ju pëlqen kontenti jam, siguroni një follow me ma bu, kudo që më shihni.